Kreu i kuvendit Traj Koveljano s'kim soli vendim për shpërndarin e kuvendit duke e quar kështu vendin në zgjede të parakoshme parlamentare që do të mbahen më pes qërëshor. Gjatë aktit të shpërbërjes prezent ishin thuaj se të gjithë deputetet e vëmëro dhe pëmënes, disa deputet të panvarur dhe talat gjaferi si përfaqësuës i bdi BDIs, por munguan deputet të lësëdëmës dhe atët të pëdëshës. Veljanovski me këtë ras shpërfilje dhe kërkesën e ministrave dhe zëvendës ministrave të lësë dë mësë të cilët kërkuan para shpërndarjes e kuvendit të konstatojë dërheqja e tyre. Para shpërndarjes, krya kuvendari Veljanovski konstatojë vetëm tërheqjën e të gjitha ligjeve të propozuar nga opozita Macedonëse mandat oj parlament. Ky mandat dhe kjo përbërje ka kaluar në përkohra të vështira, por arritëm që së bashku të realizojmë rezultate konkrete drejt realizimit të qëllimeve tona strategjike për ndërtim të një stabiliteti aktual dhe një të ardhme më të mirë. Ndërko kreu i opozitë Zoran Zajev me njerë pas shpërbërje se kuvendit në një konferencë për media u shprese se subjekti që a i drejton dhe partnerët e blokut opozitar nuk do të marim pjesë në zgjede të pesë qërëshorit. Zanas, zborot, në vistin e zbor. Fjalla është fjallë, në emër të demokracisë, lësë dhe mën nuk do të marë pjesë në këtë zgjedhje mashtruese. Kur votojnë të vdekurit, ku të dëgjueshmit e partiz vjedhin zgjedhjet nuk ka liri, Macedonia demokratike nuk do të alejoj atë. Zaev para lejmëroj se lësë dhe mëja nuk do të ndalit, për do të vazhdoj edhe më fuqishëm betejmë për këthimin e demokracisë në vend, duke bërë më dije kështu se nuk heq dorë nga kërkesat e mëhershme për listë të pastër zgjedhore reformën në media dhe ndarje të shtetit nga partia